Ministri Financave Petrit Malaj inspektoi në zonën e lirë doganore në Porto Romano zbatimin e planit operacional për monitorimin e zinxhirit furnizues të karburanteve që nga importi depozitat në zonën e lirë doganore, shitjes me shumicë dhe shitjen në pikat e furnizimit në pakicë. Tani unë do kërkoja një vëmendje maksimale dhe angazhim maksimal nga gjitha strukturat, pra doganat, tatimet, drejtoria e përgjithshme, policisë, në zbatimin e gjithë këtyre planit masave që neve kemi ndërmarr, do doja që të më mundësoni një raport ditor, paktën në fazën e parë, cilët neve po implementojmë këto masa. Natyrisht është shumë e rëndësishme ndërveprimi dhe sinergjia që krijoni midis gjitha strukturave për të garantuar mbarvajtjen e të gjithë procesit që jemi duke implementuar. Monitorimi i zinxhirit furnizues të karburanteve po realizohet jo vetëm në teren, por edhe përmes kryqëzimit të dhënave me sistemeve doganore dhe tatimore për evidentimin e çdo shkelje të mundshme dhe marrjen e masave ligjore. Sipas të dhënave zyrtare, importi dhe konsumi i karburanteve ka vijuar me rritje. Për periudhën 8 mujore të vitit 2024, konsumi i karburanteve arriti në 381.083 tonë, duke shënuar një rritje prej rreth 20.000 tonësh krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2023.